Si është? Janë dy gjëra të ndryshme. Janë dy gjëra të ndryshme. Pra paska dhe i pesimistët pa deklaruar muzikë. Jo, janë të deklaruara të gjitha ke gabim. Mos lexo maratë se ka gabim, është plot. Pra është kjo pesimistë brenda 675000 dollarëve. Bëj pyetjen vetes. Në qoftë se këtu do të kishte diçka kriminale. Kjo është deklaruar në departamentin e Thesarit, departamentin e shtetit, është deklaruar nga pala shqiptare. Në qoftë se do të kishte diçka kriminale, kjo nuk do të shkonte përmes Mother Jones. Do ishin autoritetet që do merreshin me këtë çështje. Patjetër, autoritetet hetojnë më mbrapa. Nuk ka gjë kriminale këtu. Jo, jo, nuk ka, më nuk ka. Kompania amerikane është në rregull me ligjin. Nëse ka shkelje jeni ju e parë. Jo, nuk kemi shkelur as ne, kemi asnjë shkelje. Kompania amerikane është në rregull. Ka deklaruar që ka marrë 675